Valentin Baljoku edhe Armand Zemaj janë dy njerëzit që e kanë votu flasim për president. Sikur kret LDK-ja. E kanë votu, po, nuk muj me theksu sikur kret. E shtim disa deputetve që... Rasti ty në është ma specifik. Për shkak se Dorantin Maloku e ka babën e vramë. Rasti ti nuk është zvarë dhe ende. E është drejtu edhe dyshohet që shqiptarë që ndrojnë pra paksoj vrasje. Dhe Dorantin Maloku nuk ka qenë gjendje me bashkunu me etusit e Tribunalit Hagës. Nuk ka qenë gjendje me bashkunu me gjykatën speciale. Pse? Ajo dinë shumë mirë. Besoj që po na dëgjon edhe mundet me folë për këtë rast. Dhe kemi Armand Zemaj, një cili po ashtu ka qenë aty. Dhe ka votu zotin Thaçi. Gjithë këto veprime që kanë ndodhur, gjithë këto veprime që kanë ndodhur. Nuk jemi sigurt në fakt që je i saktë këto. Mund ta shohim këtu edhe ose i ka kriju korum aty. Korum kam si, por jo. Gjithë këto veprime që lidhen me dëshmitarët edhe me viktimat, lidhen direkt me përgjegjësinë e tij. Harrova me përmend 60-ën. A bjen Krasnicin, i cili ka qenë po ashtu viktim i arrestu me zotin Thaçi, bashortja Agim Krasnicit është bërë antare e gjykatës kushtetuse, dhe të gjithë këta njerëz janë shpërbly, ata që kam pranu me u shpërbly, të tjertë, dhjet qka ka ndodhë. Edhe Velibityqi. Velibityqi, pra, Arova është këshiltar, është këshiltar i zotit Thaçi. Pra, kemi të bëjmë me njerës, me viktima, që ja kanë drejtu gjishtin Hashim Thaçit, dhe tash janë njerës që i ka ofërti.